Mi që jeve këto kome zemër të dobët, që mendojnë për dashurinë e Luizit dhe Kiarës, dhe shkoj të ashi më vonë, do më thënë. Mendojnë dhe ti si ne që... Si ne, prejtë... Unë kisha frikën e Kiarës, tani kam frikën e Luizit. Pse? Së më duket shumë i qëndruesh. Ti mendojnë që... Në qofë se ata do ndahen përshka... Do ndahet Luizi, jo Kiara? Po. Femra nuk ndahet asnjëherë, femra ndahet vetëm kur e sheh diçka që është në ekstremin e vet, sakrifikon shumë për një lidhje. Kurse mashkulli i ikën. Po për dashur, edhe në jetën reale, jo vetëm ata dy që u njohin. Po tash në jetën reale ata s'kan më kamera, s'kan më kuadër loje, kështu që gjithmonë mashkulli gafore ikën dhe nuk jep shpjegim kur. Se e kalove pak në rubrikën e orës. Mos u merrni me gafore në këtë jetë. Asnjëherë. Po për dashurinë e Meridianit me Luizin çfarë mendon? Po zot, ju ma. Është i vetmi rast. Mua Luizi s'po ka bërë gjë sigurisht, nuk e kam mbështetur se s'më janë dukur të arsyesh me disa gjëra. Po, ky Meridiani nuk e di, o zot. Është një soj si ti të dalësh për mua, për shembull, flasësh my best friend. Po shko më andi gjej shokët, qa pun të kemë... Po i go andi gjej shokët. Po i go andi gjej shokët,